Kanceri I gjirit nuk një profesion, por në mesin e arsimtarve janë jo pak gra që kanë humbur betejën me këtë sëmundje. Mësueset e shkollës Skënder Qaçi në Tiranë janë mbledhur për të folur për kancerin e gjirit. Drejtorisha e kësaj shkolle, Durina Sulçe, kujton se njëra prej kolegeve që humbi jetën nuk u dorëzua dhe dha mësim deri ditën e fundit. Ne këtë lloj fushate e bëjmë çdo vit. Me kolegët tan, me mjekët, me shërbim psikosocial për ta bërë më real. Ne kemi pasur edhe në shkollën tonë mësuese të prekur me kancerin e gjirit, pasi një mësuese edhe ka humbur jetën, dhe ata nxënës edhe sot e kësaj dite kujtojnë me shumë dashuri, pasi ka qenë një zyrtare e shkëlqyer dhe deri ditën e fundit ajo kurrë nuk e dha veten. Ndarja sa nga jeta neve na bëri që të shkojmë të kontrollojmë më shpesh. Shkollat janë institucionet me numrin më të lartë të femrave në vend, ndaj mësueset shprehen se nëse ky kontroll futet në check-up apo planifikohet falas të paktën një herë në vit për to, do I nxiste më shumë. Jetojmë në Shqipëri, jemi me rroga arsimi, ku ti çojmë përpara ato ne? Kurse kur na I fusin në check-up, na I bëjnë falas, ose kur vi na bëjnë një herë në vit, dhurat, një vizit, pse jo? Të shqetësuara për numrin e rritje të sëmundshmërisë, mësueset I bëjnë pyetje të shumta personelit shëndetësor për shkaqet, pse po shtohen rastet dhe si të kapin në kokë të sëmundje, ndërsa kishte edhe nga ato që nuk kishin të rregullta në kontrole, duke besuar fort tek fakti që është një sëmundje genetike e nuk mund të prekeshin.